nuk është aq kollaj sa në 2005. Patjetër, zonja Guxholli, në fakt unë kam edhe një fjalë të kryeministrit Edi Rama të dhënë para pak ditësh të qytetin e Elbasanit, edhe mendimin e regjisë, më jepti fjalën e Ramës dhe rikthehemi në studio? Premtime elektorale bëjnë ata që duan me i fitu zgjedhjet. Po. Ne zgjedhjet i kemi fitu. Garantume, okay. Bëjmë premtime elektorale. Kemi fitu. Pasaj fjale, kryeministri Edi Rama nisi premtimet e tij. Vodhi programin e Partisë Demokratike dhe nisi ta implementoj, por me ndryshim. Edi Rama si duan edhe 6 vite tjera, deri në 2030, që të implementoj programin e Partisë Demokratike, çka Partia Demokratike premtohet dhe zotohet që do ta implementojë me një vit me 30 muaj e para të ardhjes në pushtet. Pra, fillimisht thot nuk premtonte vetëm pasaportat evropiane, tashmë vjedh programin e Partisë Demokratike. A ka çfarë premton Rama pasi po ti rikthehemi kujtesës, në 2013 premtonte 300.000 vende pune. U larguan mbi 500.000 qytetarë shqiptar. Premtonte binja gëzim të ekipeve shqiptare me italiane, stadium, Peqin e tjere me radhë. Sigurisht, kjo është shqetësuese. Ironia e fatit është që dhe ajo pasaporta që tund, pasaporta që do hyjë në Evropë, është pasaporta që prodhuam ne kur hoqëm vizat. Është pasaporta e qeverisjes Berisha. E para. E dyta, ka 12 vjet në pushtet. 12 vjet, të kishte bërë 100% e këtyre që leret shpremtoj atere, të këtyre që thot tani. Marrja e shifrave nga programi i PD-s është një loj që a i bën vazhdimisht, a i s'ka pas program në njerë. Ka fituar gjithmonë pa program. 2017 me timon, 2021 me filxhan kafeje. Tash është dhe i zauruar, ka janë 3 mandate. Bëhen, po të na kishte futur në bëhe, sa shishe shampanja kemi hapur, sa ka fillun 13-ën, jo s'ka fillun 13-ën. Në 2009, kryeministri shqiptar, Sali Berisha i asaj kohe, ka vajtur, ka dorëzuar dosjen e aplikimit në Prag, në Çeki, se kishte presidencën e radhës. Kështu që atere ka nisur integrimi ynë, dhe që atere u përgatitën kapituj. Tjetër, ku e ka integrimin? 2 kapituj t'u hapën, duhet hapeshin 2 tjera, pëse si hapi? Si do mbrishti me duke tunë pasaportën, jo. Duke qënë se filloj të përdorte pasaportën evropiane për efekte zgjedhore, erdhi reagimi zyrtari i BE-s me njerë me deklarat që futja në BE nuk ka të bëj fare me partitë politike dhe cila fiton ose jo. Ka të bëj me plotësimin e kushteve, të standardeve, të detyrave të shtëpisë. Si i thonë që do të bëj qeveria shqiptare e zgjedhur nga shqiptarët dhe nuk ka asnjë lloj